vëllezër dhe motra të nderuar. Me lejen e Zotit do të trajtojmë një histori, e cila ka protagonist kryesor raportet mes bashkëshortëve. Sot shikohet natyrshëm një ulje me njëhershme e harmonisë mes bashkëshortëve. Kjo dukuri negative ndodh për një ose disa arsye. Pasojat e saj ndihen në familje, shoqëri edhe më gjerë. Ne, Islami na mësoi që pjesa e rëndësishme dhe e domosdoshme e jetës njerëzore është edhe harmonia dhe raportet bashkëshortore. Historia që do të trajtojmë është një histori e treguar nga vetë protagonisti i ngjarjes. Kjo histori ka si pikë synim përcjelljen e një mesazhi të fortë dhe domethënës për çdo njeri. Personi i cili tregon historinë ishte një njeri i cili gradualisht e kishte harruar familjen. Kishte filluar të harronte bashkëshorten, duke hapur sy tek femrat e tjera. Kjo dukuri negative është prezente në mbar globin, por simptomat e saj ndihen edhe në Shqipëri, në familjet shqiptare. Tregon protagonisti mes të tjerave dhe thot: "Shkova atë natë në shtëpi, dhe gruaja ime më shërbeu darkën. I kapa dorën, duke i thënë se kam diçka të rëndësishme për të biseduar. Ajo ul në karrige dhe filloi të hante qetësisht. Po e shikoja me vëmendje dhe ushtanga. Në sytë e saj dukeshin dhimbje, lot, dëshpërim. Për momentin u habita, por duhet ja thoja me patjetër. I thash: dua divorcin." Ajo më pa, nuk e lëshoj veten për momentin, dhe më tha butësisht: "Pse?" Unë ju shma nga pyetjes së saj, dhe ky veprim i pahishëm e bëri të nervozohej shumë. E lënduar, hodhi lugën që mbante në dorë dhe pa fuqi u lëriti: "Ti nuk je burr." Atë natë nuk i folëm njëri tjetrit. Ajo rinte në shtratë, mendonte dhe qante me dënesë. Me të drejtën e saj kërkonte të dinte se çfarë po ndodhte me martesën tonë. Ajo nuk e dinte të vërtetën, por unë po. Zemra ime i përkiste një femre tjetër. Zemra ime i përkiste një të dashure që unë e kisha, ndërsa përsa i përket gruas ime, ndjeja vetëm më shirë. Duke u zhytur në faj, hartova një marveshje, duke i lënë gruas një pjesë të madhe të pasurisë. Ajo e pak të letër të zhveshur nga letra morale, e mori dhe e grisi në shumë copëzat të vogla. Gruaja ime, që unë kisha ndarë 10 vite me të, tashmë papritur ishte kthyer në një e huaj. Më erdhi keq për energjitë e saj të humbura dhe kohën e harxhuar kot. Unë nuk mund të ktheja asgjë mbrapa, sepse zemra ime i përkiste një femre tjetër. Filloj të qante papushim, sa që kishte raste dhe fryma i merri nga të qarët e shumët. E prisja të qante, sepse ideja e divorcit më kishte torturuar ditët e tëra. Kur erdha në shtëpi ditën tjetër, pash që ajo po shkruante diçka. Asi nuk e hodha sytë fare dhe e shkova të flija. Kjo për faktin sepse dita ishte shumë e ngarkuar duke qenë në punë dhe me të dashurën time. Në mëngjes, ajo më dha marrveshjen e saj. Ajo që kërkonte ajo ishte diçka që më habiti. E vetmja gjë që kërkonte ishte vetëm një muaj vëmendje. Në fakt për momentin u hutova, sepse ajo nuk po kërkonte as pasuri, as makina, as shtëpi, as gjë. Dhe këto për mua ishin të zakonshme, nga që isha mësuar me kërkesat e të dashurës ime. Te kërkesa e saj ishte se në atë muaj ne duhet të përpiqeshim të bënim një muaj jetë normale si në fillim. Kërkesën e konsiderova jetësore. Si një nën e kujdesshme dhe e dhimbshur për fëmijën e saj, kishte menduar gjatë duke mos i rënë shkurt. Kjo kërkesë kishte lidhje të forta dhe me djalin ton, për arsye se këtë muaj ai kishte provime të rëndësishme nga të cilat varej e ardhmja e tij. Dhe ajo, si një nën që nuk donte që divorci të ndikonte në provimet e tij. Kjo gjë ishte pranuar për mua, por kërkesa e saj nuk mbaronte këtu. Ajo kërkoi edhe diçka tjetër. Kërkoi që çdo mëngjes ta ngrihej nga krevati duke e mbajtur në krah, ta çoja në dhomën tjetër, ashtu siç kishin bërë për 10 vite rresht. Kjo gjë mu duk shumë e habitshme dhe mendova me vete se mos kishe probleme mendore, por më në fund e pranova këtë kërkesë, edhe pse mendja ime ishte tek e dashura. Kur ja tregova të dashurës ime këtë gjë, filloi të qeshte me të madhe dhe ju duk absurde. Unë dhe gruaja ime nuk ishim pasur afrimitet fizik për një kohë relativisht të gjatë. Ditën tjetër filloi të praktikohej marrveshja me bashkëshorten. Në mëngjes, e ngrita në krah
dhe sapo e bëra këtë veprim, mes nesh erdhi djali jon, i gëzuar në maksimum, duke sikur nuk po i besohej syve dhe bërtiti. Babi po ngre mamin në krah. Ato ishin momente shumë të vështira, sepse faji që po ndjeja më bëri të bllokohesha totalisht, duke ecur edhe 20-30 metra. Bashkëshortja ime me zoto ulët e mallëngjyer më tha: "Mos i tregu djalit ton për divorcin. Kjo për arsye që të mos ndikohet tek rezultatet e provimit të tij." Teksa e mbaja në krah e pash në sy, dhe ata sy tregonin shumë dhëmbje. Dita e dytë ishte më lehtë për mua. Ajo mbështeti kokën pas meje, dhe natyrshëm ndjeja erën e saj të parfumit. Kisha një kohë të gjatë që nuk e shikoja më si femër. Pash që ajo kishte ndryshuar, flokët ishin bërë gri dhe rrudhat ishin shtuar. U ndjeva vërtet keq për atë që kishte ndodhur mes nesh këto kohë të fundit. Ditët kalonin dhe fillova ta mbaja në krah bashkëshorten time. Tashmë po ndjeja diçka për të. Unë nuk kisha pasur kohë për të parë bashkëshorten time, sepse mendjen e kisha tek e dashura. Por tek sa e shikoja që vishte rrobat, ato i rinin shumë të mëdhaja. Ajo ishte dobësuar shumë. Ajo kishte një dhimbje të madhe, dhe ajo duke shumë qartë tek sytë e saj. Ju afrova afër dhe fillova të ndjej përsëri për të. Një ditë tjetër përsëri erdhi djali, por dy fishi kënaqur nxirrte nga goja e tij fjalë me ndjenja duke thënë: "Babi po ngre në krah mamin tim." Aty e kuptova dhe e pash që fëmia ka nevojë për të dy prindrit. Ditët kalonin, dhe unë çdo ditë mbaja në krah bashkëshorten time. Në ditën e fundit, unë nuk doja që ta lëshoja më atë, sepse ndjenjat e mia ishin sikurse 10 vite përpara. Mora një vendim të rëndësishëm. Shkova të takoj të dashurën time dhe i thash: "E vendosa." Ajo po priste lajmin se i kisha dhënë fund martesës, dhe me ironi buzëqeshi, por unë i thash: "E vendosa. Unë nuk do të divorcohem nga bashkëshortja ime." Ajo u habit, më vendosi dorën mbi ballë dhe kujtoi se kisha temperaturë. Unë i thash që isha mëse i bindur sepse e dua bashkëshorten time dhe do të jetoj përsëri me atë. Ajo më dha një shuplak dhe iku me një herë. Arsyeja pse martesa ime ishte bërë e bezdisshme ishte se unë kisha vlerësuar gjërat e vogla, duke harruar që dashuria thellë në zemrën time i përkiste vetëm bashkëshortes time. U largova me shërbim për disa ditë nga vendi dhe mendova që kur të kthehesha mbrapsht i jepja bashkëshortes ime lajmin e gëzueshëm, sepse pashë realisht ajo kishte ndryshuar shumë fizikisht dhe emocionalisht. Teksa isha jashtë vendit, më lajmërojnë se bashkëshortja jote është shumë e sëmurë. I priksuar lash çdo punë të mundshme dhe u ktheva në shtëpi. Ajo ndodhej në spital. Shkova atje dhe bleva një buqet me lule duke i shënuar një shënim: "Gjithmonë bashkëshortja ime do të mbaj në krahët e mi derisa shpirti të dalë nga trupi im." I gëzuar dhe me shumë ndime në kokë, unë isha drejt spitalit. Sa po shkova atje, pash një realitet krejt ndryshe. Bashkëshortja ime kishte ndërruar jetë. U trondita, dhe të gjitha mendimet po më bini në kokë. Pash që anash saj, ajo kishte lënë një letër dhe thoshte: "Të falënderoj bashkëshorti im, që nuk u ndava nga kjo botë. Dhe që ti më ndihmove që djali jon të mos kuptonte asgjë për divorcin. Sepse muajin e fundit unë isha shumë e sëmurë." Teksa lexoja letrën, lotët më kullonin mbi faqe, dhe pa fuqi pyeta mjekët rreth shkakut të vdekjes. Ata më thanë se bashkëshortja ime ishte sëmurur me kancer. Ajo si një nën e fort, nuk më kishte treguar. Por as unë nuk e kisha hetuar për shkak se mendja ime rrinte tek e dashura ime. Lotët nuk më pushonin. Dhe aty e kuptova se çfarë kisha bërë. Vëllezër dhe motra të nderuar, asnjë nuk është angjëll. Të gjithë bëjmë gabime. Ndodhet edhe që kjo botë na huton. Familjet kanë momente të vështira. Dhe kjo histori na tregon realitetin. Që asgjë nuk zgjat për gjithmonë në këtë botë. Do të ndaheni nga njerëzit e dashur. Kur, vëlla dhe motër, mos e mërzit nënën dhe babain, as bashkëshortin apo bashkëshortin, kur mos e të rrafto. Motra dhe vëllezër, përpiquni që me lejen e Zotit të krijojmë një familje të shëndosh, duke qenë besnik dhe jo të rrafëtar me njëri tjetrin, sepse shumë shpejt do të udhtojmë tek i madhi Zot.